Mbi 8.000 vota në Saraj, mbi 6.500 vota në Likov, mbi 4.000 në Dibër, Studeniçan, Tartë, Bogovinë dhe Vrapçisht, mbi 3.000 në Zhelinë, pothuajse kaq edhe në Haraçin. Këto janë rezultatet në disa komuna me shumicë shqiptare, ku para 5 muajsh, presidenti aktual Steo Pendarovski ka fituar bindshëm. U promovua si kandidat konsensual i pushtetit, por Pendarovski asesi të mësohet me gjuhën e mira votuesve të tij shqiptar. Edhe në urimin e sotëm për 11 tetorin, kabineti Pendarovskit su kujtua që të paktën titrat të jenë në Shqip, por u kujdesen që ato të jenë në gjuhën maqedonase. Sigurno si zdvojua spored markantnosta na svoje të delo. Më mirë nuk qëndron as kryeministri Zoran Zaev. Postimet e sotme në Facebook i ka vetëm në një gjuhë. E përdalim nga Zaev e Pendarovski, ditën e kryengritjes popullore, kryetari i kuvendit Tala Xhaferi e ka uruar edhe në Shqip. Ndonse shqiptarët kanë qenë të ndarë në dy fronte, partizan dhe ballist, historiani Fatih Hiseni pohon se kontributi i shqiptarëve në luftën nacional-qirimtare është i pamohueshëm. Duke u mbështetur në dokumenta arkivore, Hiseni tregon se komunikimi zyrtar mes partizanëve në Maqedoninë Perëndimore është bërë pa problem edhe në Shqip. Është mjaft interesante se një këmbim pra oficial i pra informatorëve dhe komunikimeve që është bërë në atë kohë, ka qenë gjuha Shqipe, në thonë, po të vëjse e baratak në ata. Dhe komunikimet janë bërë pas një problem. Dhe një pjesë e dokumenta arkivore që janë ruajtur, nuk di nëse janë shkatruar, në më tonë të tjena, janë në gjuha Shqipe. Pra, përmendo, nuk ka paraqit asë një problem komunikimi në atë kohë oficial, në më tonë, në gjuha Shqipe, i këtira arruar partizane në thonë, në kreune dhe në qajës. Derisa autoritetet tona kanë vështirësi në respektimin e dy gjuhësisë ose lënjen anash të Shqipes, shembull për të ndjekur është ambasada e Francës në Shkup, e cila në çdo postim shkruan në tre gjuhë: frëngjisht, maqedonisht dhe shqip.